Raportet Kosovë-Hungari dhe antarësimi i Kosovës në Këshillin e Evropës ishte tetë diskutimi i ndërmjetësimit Komisionit për punë të jashtme dhe diasporës me ambasadorin e Republikës Hungarisë në Kosovë, Bela Bozgis. Kryetaria e këtij komisioni, Arbëresha Kryezi Hyseni, ka thënë se kanë kërkuar shtyshtim përpara çështjeve që janë me interes të përbashkët. Ajo tha se kanë kërkuar ndihmë dhe në rrugën drejt antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës, pasi Hungaria ka kryesimin e presidencës së BE-s. Kemi diskutuar për raportet që Kosova ka me Hungarinë, por me theksë veçantë, për atë që Hungaria tashmë ka kryesimin e presidencës së BE-s, e sigurisht brenda asaj periudhe kohore sa ata e mbajnë kryesimin e presidencës. Synimi është që ne si Kosovë të shtyjmë përpara çështjet që konsiderojmë se janë me interes të shtyhet përgjatë kësaj periudhe kohore. Sigurisht kemi diskutuar edhe për çështjet e antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës, dhe qëndrimet që deputetët që janë antarë të Këshillit të Evropës nga Hungaria kanë mbajtur në këtë proces, dhe ideja është të gjendeni gjuhë përbashkët me ta, dhe të bëjmë ata të kuptojnë se e rëndësishme është të votojnë për antarësimin të Kosovës, sepse këtu nuk kemi të bëjmë vetëm me një çështje që ka të bëjë specifikisht me Kosovën, por është shumë e rëndësishme që Kosova të bëhet antare e Këshillit të Evropës, dhe për faktin se kjo ndikon shumë edhe në rritjen e stabilitetit në vendet e Ballkanit Perëndimor, dhe më pas edhe në vetë BE-n, ka thënë Kryezi Hyseni.